Kur do luaj sot? Un edhe sepse duke par, edhe pse në stërvitje i kemi parë qoftë Cigalleshin, qoftë edhe portierin Berisha, mbase jo në pjesën aktive me grupin, un do doja të dhe kam thënë që ne duam patjetër të shikojmë sikur dhe një pjesë të parë shikojmë gjithë formacionin, për të parë deri diku se sa ndryshon kjo Shqipëri që do të luante, që me gjasa nuk do të ndodh. E plot me Suedin për ta krahasuar pak me atë që luajmë vetëm qershor mund ta shohim tani. Do të presim qershorin dhe edhe sot eksperiment besoj do të jetë. Besoj shikoj fjalë jon Luksi. Shikoj. Po, ja vetëm të mbaroj këtë se dua të kaloj pak edhe te disa ndeshje që janë luajtur me këtë luajnë sulm. Bëj sikur e trajneri, këtë do fusjet në sulm për shembull. Shikoj, unë e kam thënë gjithmonë përveç Cigalleshit pjesa tjetër pastaj do plotësonin Bomberi, se për mua është Bomber dhe është, por prap do të preferoja të shikoja Manajn, Brojën dhe Muçin sa i përket sulmit. Të tre njerësh apo në kohë të ndryshme? Po, dy anëstor dhe Manaj në qendër, besoj. Të tre, sepse me tre mund të luaj me një katër drejt tre. Do doja vërtet shikoja që Azim Laçin, jo vetëm për atë pjesë që tha Ledio që kur futet në lojë ka një lloj ritmi më të lartë se shokët dhe një hap përpara tyre, pastaj përmes fushën besoj Ramadani dhe me gjasa do të jetë sërish dysha Ramadani Aslan janë paprekshëm momentalisht. Në mbrojtje janë një fan si Hysajt e kanë thënë gjithmonë. Dhe prap do të pasi mora kartonin sa trajneri më than që kujdes se nuk na duhet një kartoni kuq. Nuk mund të shikojmë qofse ti je miqësore aty.